Mos e lëndo kur nënën tënde, as me fjalë, as me zemrim, as me heshtje. Asaj detyrosh më shumë se sa do mund ta kthesh ndonjëherë. Ajo është e vetmja që të deshi para se bota ta dinte që ekzistoje. Ajo kupton se e fuqishme është kjo. Ajo të mbarti për muaj të tërë, ndjeu çdo lëvizje tënde, dhe u coptua për të sjellë në këtë botë. Dhe ti çfarë bëre? Vrapove pas lavdisë tënde, pas ëndrave tua. Po ajo, a e ke parë ndonjëherë drejt në sy? Dhe ke ndjerë lutjet e heshtura, frikrat që kur nuk i thot me zë? Ato rudha në fytyrën e saj nuk janë thjesht mosh. Janë plak nga beteja që ti kur nuk do t'i kuptosh. Ajo luftoi për ty çdo ditë pa pushim. Prandaj mbaje mend këtë. Ajo nuk është thjesht gruaja që të dha jetën. Ajo është mburoja që u vë mes teje dhe çdo rreziku. Ajo është ruajtësja e shpirtit tënd. Mos lëndo kur nënën tënde, as me fjalë,